Do të përqendrohemi natyrisht tek protesta e ditës së sotme, një protestë e cila ka nisur që para dite. Ka patur përplasje mes protestuesve dhe policisë, janë shënuar akte dhune, palët pretendojnë që janë dhunuar. Duket sikur protesta e mbasdites në fakt ka një vëmendje të shtuar ditën e sotme për të kuptuar një përgjigje për atë që ndodhi. Në fakt, ishte qëllimi i protestës për të patur një përplasje kaq të fortë. Kjo proteste e dhunshme ditën e sotme e ka, le të themi, e ka zbehur disi atë protestën e këtyre 30 e ca ditëve pa patur asnjë incident dhe kujt i shërben kjo. Për gjitha këto do të bisedoj me Aleksandër Çipën, gazetar, analist. Çipa, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si do duk protesta e ditës së sotme, një protestë e dhunshme, janë shënuar policë të plagosur, natyrisht dhe protestues të plagosur. E bën pis kjo protestën e 33 ditëve? Po mendoj që kalohet nga një imazh i vlerësuar estetikisht në kuptimin politik të fjalës, në një situatë e cila të lëshien e episodeve të dikurshme të konfliktualitetit politik apo të instabilitetit politik. Përballja e uniformave të shtetit, në rastin konkret të policisë, me protestuesit, në episode të tilla dhe sidomos në incidente të tilla, është e trisht dhe që mendoj që shkakton kosto të shumëfishta. Jo vetëm thjesht për imazhin e politikës, por në mënyrë të posaçme për atë që unë e konsideroj aktualitetin e shoqërisë dhe padëgjueshmërinë e politikës. Megjithatë, duket sikur kjo protestë ka qenë një protestë shumë qytetare. Ne kemi thënë shpesh, një protestë e cila nuk ka pasur asnjë akt dhune, qoftë edhe një akt aksesor të dhunës. Kjo protestë në fakt tregon që kaq mund të jap bulevardi, kaq mund të jap një protestë qytetare dhe domosdoshmërisht çon ngre atë pyetjen që kërkon një përgjigje, a do të marrë një trajt politike kjo protestë, apo do të ngelet në këtë revolt protestë qytetare, ku mund të ketë dhe përballje me policinë, ku mund të ketë edhe të ndaluar, të proceduar, më pas të liruar. Si eshe, në çfarë pike e fut të gjithë këtë protestën e 33 ditëve ky segment i sotëm? Po, unë mendoj që protesta e ka pa diskutim përmbajtjen politike. Dhe për këtë arsye, protesta aktualisht po krijon një marrëdhënie shumë të veçantë me thelbin politik të saj. Ajo nuk ka pasur përfaqësues të strukturuar, që do thotë që të shfaqë një ambicie të përfaqësimit politik, edhe dy opsione që kanë qarkulluar në mënyrë të veçantë për mbajtjen e një kuvendi kombëtar e tjerë, ato janë të paformalizuara. Protesta ka dy kërkesa të cilat janë në thelbin e tyre përmbajtësor politike. E para, zhgënjimi nga klasa aktuale politike e vendit, zhgënjimi nga struktura politike e përfaqësimit parlamentar dhe jo vetëm parlamentar, që ka të bëjë me bipolaritetin politik midis PS-s dhe PD-s, dhe e treta, padyshim është e lidhur me kërkesa specifike prej nga mori ngasje ky reakcion qytetar që kishte të bënte me politikat e vendimarrjes për investimet e huaja, me politikat e vendimarrjeve për çështjet e pronësisë në Shqipëri dhe aspektet e tjera që tashmë janë të njohura edhe si 5 kërkesat e famshme të lexuara për ditë nga protestuesit. Por kalimi nga njëra fazë apo nga njëra formë e protestimit në një formë tjetër politike që ka të bëjë kryesisht dhe specifikisht me parlamentin, është një, le të themi, kapitull i ri që me sa duket organizatorët edhe protestuesit në mënyrën e tyre kanë vendosur për të rritur atë që unë e quaj presionin apo qoftë edhe imponimin ndaj vendimarrësve politik, ndaj qeverisjes dhe klasës politike. E kuptoj, megjithatë, duket se protesta është vetëm protestë, Çipa, po nuk ka një alternativë. Si do shkohet drejt ndryshimit të klasës politike, si do shkohet drejt largimit të Edi Ramës, largimit të Sali Berishës, demokratizimit të këtyre partive ekzistuese që janë. Pra, alternativa mungon.
Patjetër që qytetarët në këto 33 ditë kanë hedhur dritë mbi shumë problematika të vendit, problematika të target grupeve të ndryshme, grupeve ndryshme të interesit në këtë vend. Patjetër që janë 5 kërkesat e tyre që ne ato njohim, pa dashur të fusim dhe kërkesat tjera nëpër grupe WhatsApp e tjerë. Pra janë 5 kërkesat e tyre solide. Por alternativë, si do të arrim të këto nuk ka. A do t'ishte më serioze që përveç ekzaminimit të problemit, të kishte edhe një alternativë, si do shkohet drejt zgjidhjes së problemit? Unë mendoj që janë dy elemente shumë thelbësor që duhen sqaruar. E para njerë, nuk ka një kualitet të artikulimit dhe sidomos të shprehjes publike të përfaqësuesve dhe organizatorëve të protestës, të cilët duhet marrin një përgjegjësi politike apo qoftë edhe qytetare përsipër. Ata nuk e marrin tillë. Nëse sot Kryeministri, pavarësisht se ai është deklaruar qartazit e prerë që është refuzant ndaj kërkesës kryesore dhe potenciale të tyre që është Dorreqja, do të marrë përsipër të ulet për dialogim apo komunikim me protestuesit. Me kë prej tyre dhe cili prej atyre do ta ketë, le të themi, tagrin e përfaqësimit. Këto janë çështje dilematike të mbetura në çdo analizë dhe sidomos përgjatë ditëve 32 ditëve të protestës që shumë prej komentuesve politik po i bëjnë dhe i arsyetojnë si një retorik pozitiviste. Nga ana tjetër, kërkesat që bëjnë qytetarët dhe protestuesit në mënyrë specifike për status quo-n e klasës sonë politike dhe sidomos për mënyrën se si e ka qeverisur skenën politike dhe fatet e vendit, bipolariteti i konsumuar politik i Shqipërisë së sotme, kjo është një çështje e drejtë dhe duhet parë. Por klasa politike nuk ka vullnet të rikompozoj, apo qoftë edhe të rishqyrtoj vendimet e mëhershme që vendosën apo instaluan këtë arkitekturë politike të qeverisjes. Dhe këtu në vëmendje sjellim marrëveshjen e famshme të 2008-s. Sot demokracia e përfaqësimit politik në Shqipëri është e deformuar dhe e mbajtur still, e mbajtur peng, që do të thotë nuk ka mundësi që aktorë të rinj të shprehjes politike dhe përfaqësimit politik të futen në konkurimin e lirë demokratik dhe ata të mandatohen prej sovranit për të përfaqësuar në kuvendin e Shqipërisë. Sepse dy oligarkët politik ose kahet politike që kanë brendin oligarkike të kontrollit politik nuk e mundsojnë këtë gjë. Dhe sot me sa duket kjo gjë është e shprishur, pra nuk mund ta mbajnë këtë status quo më në fuqi. Duhet dialoguar. Dhe dialogimi nënkupton marrjen në konsiderat të amendimeve ligjore dhe kushtetuese. Aq më tepër që tashmë është ngritur një strukturë e komisionit parlamentar për reformën zgjedhore. Kjo është parësore dhe tashmë nuk mund bëhet më mbi bazën e llogaritjeve tradicionale të historisë 20 viteve të fundit. Por duhet bërë mbi bazën e një realiteti të ri politik, i cili imponohet si një tillë. E kuptoj çipa, por mbi bazën e një realiteti të ri politik nuk ka realitet të ri politik, ka një realitet të ri qytetar. Pra, njerëzit folën, njerëzit nuk kanë frikë, njerëzit dolën qytetar, dolën familjar, doli ajo Tirana e munguar, ne u entuziazmuam të tërë që nervi nuk ka vdekur, po qytetaria aty është, dhe kjo u bë. Çfarë ndikon kjo tek politika, sepse përballë kemi kryeministrin Edi Rama i kërkoi dorëheqje. Dorëheqja Rama ka 84 vota në parlament. Është produkt i zgjedhjeve të pranuara ndërkombëtarisht, pavarësisht se sa mund të kontestojnë nga opozita, gjetje kemi në raportin ose Beodirit, por janë të njohura ndërkombëtarisht. Këto zgjedhje është një kryeministër legjitim, ka shumicën në parlament, me çfarë presioni këta njerëz dhe me çfarë alternative kjo kërkesë mund të realizohet, se në qoftë të se mbetet thjesht dhe vetëm një kërkesë, shumë bukur, protesta është një protestë qytetare, le të vazhdoj sa të doj, por nuk sjell asnjë ndryshim se vazhdon edhe qeveria sa të doj dhe parlamenti sa të doj. Pra, a ka një lidhës këtu për të arritur tek qëllimi i protestës, apo mendon që është thjesht dhe vetëm një protestë në këtë kuadër? Kaq, kjo është maksima e saj. Jo, unë edhe kam shprehur edhe më herët që praktikisht mbetem në një pritmëni të formësimit të një kërkese dhe përfaqësimi më substancial politik nga ana e protestuesve. Dhe nga ana tjetër, përfaqësuesit institucional dhe formal politik të vendit do të duhet të marrin në konsiderat
ndjeshmërinë e lartë publike. Jam dakord me konstatimin tuaj në pyetje se nuk kemi të bëjmë me një realitet të ri politik, por kemi të bëjmë me një shpërthim ose e thënë ndryshe me një riformulim të një vullneti masiv qytetar për ndryshime politike në strukturën dhe në arkitekturën politike të skenës son aktuale. Dhe kjo gjë nuk mund të lihet as në ignorim dhe as në refuzim. Po përkundrazi, ka nevojë që të tregohet një tolerancë e dëgjueshmëri dhe nga ana tjetër pse jo dhe dialogim. Këto gjëra janë vektor të munguar në demokracinë publike dhe sidomos në demokracinë e përfaqësimit në Shqipërinë tonë. Në këtë këndvështrim duhet heq dorë nga qëndrimet sektare që po shfaq bipolariteti politik. E kuptoj, Partia Socialiste ndërkohë duket e unifikuar, por është zonja Spiropali, e cila në 2 hyrjet e saj në parlament ka dhënë disa fjalë kyçe, le të themi, po punohet për draftin e Shqipërisë së re, politika duhet të hedhë syt tek vetja, jo tek protestuesit, ishte deklarata e sotme, ndërkohë që zonja Koçeku është vetë deklaruar e larguar nga grupi parlamentar socialist, flitet për emra të tjerë të larguar, të heshtur Parti Socialiste, që duket se ka një qëndrim ndryshe nga i Edi Ramës dhe i mbështetësve të tij të shumt brenda partisë. Mendotin fakt që ka nisur një krisje në Partinë Socialiste apo kjo forcë politike është e tejkalon edhe këtë moment, qoftë me zonjën Spiropali, me zonjën Koçeku, edhe me dikë tjetër që mund të jetë një hije? Mendoj se nuk ka formësimin e një krisjeje, por janë rezultante të pakënaqësive të akumuluara nga individ politik brenda Partisë Socialiste, nga shbërja e disa kritereve të përfaqësimit dhe të mandatimit të tyre në nivelet e përfaqësimit parlamentar, dhe nga ana tjetër ka të bëjë me demokracinë e brendshme të reduktuar në Partinë Socialiste. Sepse Partia Socialiste në këto 13 vjet të qeverisjes nuk është dëshmuar si një forcë e konsulencës së brendshme politike, e debatit të brendshëm politik, e alternativës së brendshme politike dhe më së shumti e një recence e cila bën diferencën e gabimeve apo qoftë edhe të deformive të pësuara dhe të akumuluara në qeverisje nga mandati i parë deri në mandatin e 4. Mungesa e këtyre parametrave dhe elementeve që janë substancial për demokracinë sjellin në këto impakte negative që mund t'i quaj si tilla për unitetin e brendshëm të partisë dhe që de facto krijojnë ekskludimin e personave të cilët në një lloj pikpamje nuk janë në habitatin e tyre dhe nga ana tjetër nuk kanë një trashëgimi shpirtërore dhe ideologjike me forcën e cila i mandatoi si deputet. Edhe rasti i Neo Malsores është tipologjikisht një rast i tillë, ndërsa rasti i zonjës Spiropali është diçka më komplekse për 2 arsye, sepse praktikisht aty kemi ndërprerjen e pakuptimit dhe të pamotivuar të një mandati të qenit si ministre e jashtme. E dyta, një raport problematik midis marrëdhënieve të individëve që formsojnë karrierën dhe praktikisht ambicien brenda Partisë Socialiste në raport me ekzekutivin dhe çështje të tjera që janë kryesisht me grupet e pazyrtarizuara dhe të paformalizuara, por që praktikisht në dijenim publike dhe në mënyrën se si funksionojnë kanë qenë dhe mbeten të evidentuara në jetën e brendshme të Partisë Socialiste dhe në marrëdhënien me ekzekutivin që ajo administron. Partia Demokratike, si duket nga protesta? Partia Demokratike është vetë ofruar, le të themi kështu, si një aleate e protestës. Zoti Berisha, kreu i kësaj force politike, ka thënë jam dakord për qeveri teknike, nëse kalon parlament, votat e mia i keni, pavarësisht se dihet që edhe nëse do t'i hidhen parlament, Rama ka shumicën dhe nuk rrëzon çdo kërkesë që i bie ndesh. Si të duket Partia Demokratike? Dëmtohet nga kjo protestë pavarësisht se po përpiqet të jetë aleate e saj? Partia Demokratike dëmtohet vetëm nga konsistenca e protestës për atë ekuivalentim që ka midis trajtimit të kryeministrit Rama në dorëheqje dhe të zotit Berisha si kryesuesi i Partisë Demokratike. Thirrjet në korr, Berisha në burg, Rama në burg, nuk bëjnë gjë tjetër veç se ekuivalentojnë këtë protagonizëm politik që determinon skenën politike të vendit. Partia Demokratike po përpiqet në mënyrën të thortë apo qoftë edhe të drejtë për drejtë të kapitalizoj politikisht diçka nga protesta. Fakti që ka një qëndrim zyrtar të pjesëmarrjes në protestë, të fuqizimit të elementit dhe kontributit protestues nga përfaqësuesit politik të opozitës, pra të Partisë Demokratike,
është thjesht kjo strategji. Por marrëdhënia, mendoj unë, midis zotit Berisha dhe kryeministrit Rama është një marrëdhënie më komplekse, më makiaveliste, që në një lloj kuptimi e parë në një këndvështrim afatgjatë, është e lidhur edhe me rrethanat ekzistenciale të dy protagonistëve që determinojnë ende sot këtë skenë politike. Dhe e fundit, pati një vëmendje ndërkombëtare, protesta, ju morën intervista zotit Rama, ishte deri diku me një narrativ jo të qetë në komunikimin me gazetarët e huaj, por duket se vëmendja ndërkombëtare kaloi. Vëmendja nuk ishte natyrisht për mirëfilli për kërkesat e protestës, vëmendja ndërkombëtare ishte për çështjen Zvërneci, për përfshirjen e zotit Kushner në këtë çështje dhe më pas natyrisht edhe për kërkesat që kishin protestuesit. Zhvendosja e vëmendjes së ndërkombëtarëve, të paktën mediat ndërkombëtare nuk flasin më, nuk kemi një reagim të ambasadës amerikane, nuk kemi një reagim të Bashkimit Evropian Tiranë, pavarësisht se pati eurodeputet në këtë protestë. Kjo po e shuan disi protestën dhe po e kthe në një normalitet, në një vend ku ka njerëz të frustruar, të cilët shpalosin pak kënaqësitë e tyre, por qeveria vazhdon punën dhe ka dhe të tjerë që e mbështesin atë. Personalisht e shoh pak më ndryshe. Po. Mediatizimin ndërkombëtar i protestës dhe sidomos episodet e sotme të dhunës, të cilat janë pothuajse në pjesën më të rëndësishme të medias botërore, edhe në çastin që po bashkë flasim, dëshmojnë një tërheqje të vëmendjes së opinionit ndërkombëtar dhe në mënyrë të veçantë edhe të opinionit institucional ndërkombëtar. Kemi reagime të para nga përfaqësues parlamentar dhe europarlamentar nga Brukseli. Do të kemi sipas të gjitha gjasave, dhe këtë them në emër të, le të themi, të instiktit të reporterit me përgojë, do të kemi reagime dhe ajo që mendoj unë është e lidhur me fatin që tashmë diplomacia nuk do të ketë më heshtje. Dhe këtë gjë, nervozizmin kryeministrit, kjo gjëja e më tepër se sa përballja me protestuesit në bulevardin kryesor edhe aq më tepër në parlament. Por kryeministri dhe mbështetësit e tij, çipa thonë, ishte në Francë, takoi Macronin, ishte në Gjermani, mori pjesë, do të jetë në samitin e Turqisë javës që vjen. Pra, në të gjitha tryezat ndërkombëtare, kryeministri është. Kjo tregon që ai ka shumë mirë raportet me ata që mund të jenë determinant për sa i përket jetës së tij politike. Unë mendoj që tjetër është kalendari diplomatik dhe politik i Republikës së Shqipërisë dhe tjetër është situata e brendshme e qeverisësit, në rastin konkret e kryeministrit. Ne duhet ta pranojmë që tek protesta kemi të bëjmë me një aleazh përfaqësuesish dhe grupesh. S'ka asnjë dyshim që heterogeniteti i protestuesve është një kampion kaq evident, sidomos në ditët e vërejtura dhe në episodet e ditës së sotme. Por në këtë këndvështrim, humbja e qetësisë dhe kalimi në nervozizëm të shprehur deri edhe në një përballje force midis strukturave policore apo institucioneve të vendit dhe protestuesit, është gjithmonë një kosto në disfavor të qeverisësit dhe nuk është kur një favor që e lehtëson. Është e vërtet që në një këndvështrim në interpretimet mediatike ndërkombëtare, kryeministri e ka paraqitur protestën si një kuotë të demokracisë së shprehjes, demonstrimit edhe të vullneteve të lira. Por episodet e ditës së sotme mendoj dhe duhen parë si një kthes dhe është një moment tjetër e cila në fakt e shton dhe shumë fishon provën e qeverisjes përballë protestës, e cila sipas organizatorëve apo le të themi regjisorëve të saj, me sa duket ka marrë vendimin të kalojë në një qasje tjetër dhe në një sjellje tjetër. E qartë, mirë, të falenderoj shumë, Sandër Qipa, për çdo opinion që ndave dhe e gjithmonë i mirëpritur në studio. Faleminderit, isha me Aleksandër Qipën, analist, gazetar, mik i studios ton.